Berisha, u doli me një vendimarrje nga kjo mbledhje gjatë grupit parlamentar? Unë mendoj se kjo ishte një mbledhje jashtëzakonisht e rëndësishme. Mbledhje në cilën deputetet me përgjegjësi të plot diskutuan, sugjeruan, analizuan të gjithë proceset e ndodhura dhe përpjekjet e domosdoshme për konsolidimin e Partisë Demokratike, predominoi totalisht prekupimi deputetve për një proces gjithëpërfshirës, për një proces transparent dhe unë e vlerësova shumë. Mund të them që kontrastonte me qëndrimet e të gjithë deputetëve i vetë shpalluri kryetar i Partisë Demokratike dhe që kur, apo të themi, më shumë i vetë shpallur se mund të të propozoj dikush, po kur i ke mendjen kokë, e kupton që qesharak s'mund të bëhesh. Kështu që nisur nga një psikologji e tillë, duke besuar se është ad interim kryetar PD-je, u përpoq në mënyra vulgare të manipuloj edhe grupin, por dështoj par excellence në çdo përpjekje. Dështoj par excellence. Tani, pati propozime konstruktive, për të cilave që nesër do fillojnë bashkëpunimi dhe mbikëqyrja, verifikimi, pati ide mjaft racionale, mund të them se pas kaq orësh diskutime u pasurua shumë mendimi i Partisë Demokratike për situatën e dhënë dhe natyrisht si që informova për shkak të qëndrimit ti, jo të fjalve, po të qëndrimit ti ndaj Partisë Demokratike të padis me urdhër të Edi Ramës të Partisë Demokratike, unë e njoftova se pushon së paturi besimin e Komisionit të Rithemelimit për të qenë në kryet grupit parlamentar. Kjo natyrisht e mërziti dhe më shumë, por realitetet janë jo gjithnjë të ëmbla. Kështu që ishte një mbledhje, do ta quaja shumë të mirë, deputetet me një përgjegjësi absolute u përpoqën të japin çdo kontribut dhe hodhën poshtë çdo përpjekje për manipulimin e mendimit dhe qëndrimeve të tyre. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.